Filmi Gianfurt Hürin atmosfera në jetësën socialiste, artisti shquar Kosovar, Bekim Fermini. Për pëtërimet mbi të ishin më konkrete të kënunësit e aktit e kinematografisë. Aktor, regjizor, kinash, i rezervuan një pritjet ngrohtë dhe të përzëmër. Dëshira për të mësuar mbi përfitjet e tij si artist i shquar i teatrit dhe kinematografisë ishte e madhe. Krenaria për ruajtjen e kombësisë kishte sikmos emocionante dhe të mos vlerësoi nga të gjithë. Të shumta ishin urimet reciproke. Interesimi i tij ishte i madh për gjithçka. Në studio ai viziton reparte të ndryshme të prodhimit të filmave. Që nuk më thonë se më kupisa në drakë bravo, bravo? Bekim Fermi undoqi një fragment nga xhirimi i filmit për fëmijë kryengritja në pallat, me skenar të Bedri Dedjes dhe regjisë Gjanfize Kekos. Në lidhjen e shkrimtarëve dhe artistëve të Shqipërisë, Bekim Fermiu prit me përkëmërsit nga kryetari i kësaj lidhje shkrimtari Dimitër Shqipëriti dhe nga një grup shkrimtarësh dhe artistësh. Artistin kosovar e pret dhe zëvendës ministri i Arsimit dhe Kulturës dhe kryetari i Komitetit Kulturës dhe Arteve, Manto Bala. Bekim Fermiu mësoi për sukseset që kemi arritur në çdo fush të jetës. Duke u ndalur në krijimet e kinematografisë, ai shprehu gëzimin e artistit për përparimet e kinematografisë shqiptare dhe uroi për suksese më të mëdha në të gjitha fushat e kulturës dhe të artit. Shumë vende u futën e itinerarin e kësaj vizite, e bashkë me to si një përruaj rëmbyër, shpërtyen për shtypje dhe mbresa të paharuara. Krenarie shqiptari si luftëtari pamposhtur i ka rënjësill një historin shekullore. Lavdia e Sënërbeu transmetohet në brezin e Shqipërisë socialiste me një heroizëm të ri. Në qytetin e Krujës, artisti kosovar Bekim Fermiu vizitoi Kalan dhe Muzeun Historik. Kur e pyetën Bekim Fermiun, a do të kishte dëshirë të luante një film shqiptar, ai u përgjigj në mënyrë shumë kuptimplotë. Do të isha i lumtur. Në qytetin e Durrësit, Bekim Fermiu viziton Muzeun e Luftës Nacional Shpirtërore. 28.000 dëshmorë nga populli shqiptar në luftën e madhe popullore. 28.000 yje që mbetën përjetësisht të kuq, simbole përpjekjesh dhe fitoresh në qiellin e gëzimit popullor. Në këtë qytet, Bekim Fermiu viziton edhe Muzeumin Arkeologjik dhe Amfiteatri, dëshmi kulturës tonë të skaluarës. Në darkë, ajo ndodhë në një takim të përzëmërt me ansamblin e këngëve dhe valleve popullore. Gjirokastra qyteti muze e rëmbeu kysh në fillim artistin Kosovan duke i bërë një përshtypje të madhe. Modele të ranla arkitekturale e bëjnë këse qytet të dalohet nga qytetet e tjera. Shtëpit karakteristike janë si kështjela të vogla në miniaturë.
Bekim Femiu ka marrë pjesë si aktor në mbi 20 filma. Ai është aktori kryesor tek filmi televiziv Odisea. Duke vizituar Butrintin, ai kalon nën portën e Luanit, ku sipas legjendës ka kaluar Odisea, heroi i mitologjisë greke. Duke parë me kuriozitet mozaikët dhe fragmentet e kulturës së të dyshëve tanë i lirë, Bekim Femiu u pasërua me një kapitull të ri në traditën e popullit tonë të talentuar. Fotografitë të jashtë dhuruar në Muzeun e Shkodrës mbeten një kujtim i paharruar nga kjo vizitë e dashur. Gëzimi vjen e grumullohet për të arritur një kulm. Shtëpia e thjeshtë e lindjes në rrugën e qytetit për të rritur të Shkodrës i forcon të tepërmi ndjenjën e dashurisë për vendin e tij Shqipërinë. Gjatë vizitës, artisti kosovar u takua me grupet ndryshme artistësh e kinastësh. Në teatrin e Shkodrës, Bekim Femiu foli mbi përpjekjet e tij të suksesshme në artin e vështirë por të bukur të kinematografisë. Primarja industriale e përfshiu artistin kosovar. Ai viziton hidrocentralin e Vallut të Dejës, një vepër shumë e rëndësishme e ndërtimit socialist. Bulevardi dëshmor të kombit mba në këtë ditë feste gjithë sukseset e së tashmet dhe të tartmet së lumëtur në nëdekjen e partis dhe të udhesi të shtrejnë të shokut e nverë. Duket sikur këtu në këtë shesh mbliven të gjitha ngjyrat e jetës bukur që shpaloset në vendin e Shqipëve. Në këtë qaste, gëzimi është ndjenja më e fuqishme. Bekim Femiu është një aktor realist i talentuar dhe me kulturë. Duke u larguar nga vendi ynë, kineastët artistët tanë e urojnë për një perfeksionim të mëtejshëm si aktor i teatrit dhe kinematografisë.